Teknologjia avancuar ka favorizuar shumë vende të botës në një përballim efikas të pandemisë COVID-19. Një kompani private dronësh po shpreson që të jap kontributin e saj, duke ndihmuar zyrtarët për të frenuar përhapjen e virusit të ri në Australi. Grupi Reaper tha se po teston disa opsione në Queensland, duke marrë shkas nga shembulli i Kinës që përdori dron në luftën kundër këtij armiku të padukshëm. Duke demonstruar fuqinë e tyre, specialistët e fluturakëve të vegjël testuan autoparlantët që mund të përdoren për kontrollimin e turmave. Kështu dronët lëshuan dhe ujë, duke simuluar spërkatjen e zonave të ndryshme me dezinfektant. Përveç ndihmës në vrojtimin e shkelzëve të izolimit, teknologjia po ndihmon dhe personelin shëndetësor. Oscar Valera parapëlqen të përdor printera 3D për të krijuar asortimente të ndryshme, por hobi i tij tani ndërthurret me luftën kundër pandemisë. Në vetëm 4 ditë, mësuesi një shkolle të mesme në New Jersey ka printuar dhe shpërndar 200 maska mbrojtëse për mjekët profesionistë në Shtetet e Bashkuara. Ai nuk dëshiron që të heqë dorë nga ajo që po bën. Kërkesa për maska mbrojtëse është rritur ndjeshëm në të gjithë botën, ndërsa për personelin shëndetësor, ato janë të domosdoshme pasi mbron nga infektimi.